short interview in English for AP, Associated Press. Can you tell us your assessment of the situation? It is the hugest. It is the hugest genocide and cleansing that Kosovo has ever known in its history. That's the greatest barbarity on the region committed by Milosevic, and not only by Milosevic, but also by his criminal administration, his criminal nomenclature. What about the refugees? How are they holding up? What is the situation for refugees in Albania It's now? very dramatic, but also Albanians are doing everything to ease their sufferings, their sacrifices, and will do. Look, the city, the town is full of them. Every family have many of them, and in Tirana, more than very many thousand yesterday night were taken by Tirana people. Everything that we will do for them is difficult to compensate the losses and the losses that they have faced. What will happen to them now? Where will they go? Now they should be in Albania temporarily and soon be in Kosovo. Kosovo is their land, is their eternal land. There is no reason never they should fight, they should defend, they should be in their houses. I think this terrible genocide committed there. I appeal to allied forces to accept them as an ally, and they deserve to respond to the genocides that they faced. And it is quite normal. That's no more question of a status, that a question of reaction toward the genocide to which all people of the world should react equal, and the first to react, they have the right, these young people has to react to this genocide. Thank you, sir. E gjysë që bashkëpunon me për një programim të punës në Kukës. Por fakti tregoi që kaluan shifrat mbi 80.000. Nata e parë ishte një natë intensive dhe në mbledh tigrave që u bën në median private dhe shtetërore këtu gjithë qytetarëve të Kukësit, të 10.000 të ardhur nga Kosova u administruan në mënyrë shpejt, ku për mua ka qenë një natë që Kukësit dhe familjet e Kukësit treguan besnikërinë, treguan mikpritjen, treguan nacionalizmin e tyre. Ndërsa nata e dytë ndonë se kishte një fluks shumë të madh, deri në mram janë evakuar nga Kukësi rreth 20.000. Tani në këtë moment që mund të flasim mund të shkëtë shifra deri në 30.000 që mund të evakuohen. Disa tjetër janë në sheshe, të cilët po përgatiten që mund të evakuohen. Kukësi ka qenë parashikuar si një zonë tranzite, jo një zonë pritse, sepse vetë situata dhe vetë afërsia që kemi me Kukësin. Kam përshtypje dhe ajo që një zyre e regjistrimit të refugjatëve, që është një zyre e hapur në mes qeverisë deri në nivel lokal, nuk po arrin dot dhe në prefekturës rrethet e bashkisë, kemi vënë në dispozicion po të gjitha administratat tona për këtë punë, vetëm se duhet nga këto të përcaktojnë strategji e regjistrimit. Cila nuk është strategji që mund ta përcaktojë në qytet. Nga momenti në moment dhe po të se gjithë organet shtetërore do të jashtë situatës. Mram ka qenë dhe zëvendës kryeministri këtu, Ilir Leta, dhe i kemi kërkuar që të
rrise ose potencën e policisë në Kukës. Sepse policia e Kukësit ndonë se ka bën një fund të lavdrueshëm, është e lodhur dhe te i lodhur që ka policë që ka 3-4 net pa gjumë dhe nuk mund të bëjmë më shërbimi. Kemi kërkuar ndihmë ushqimore, pothuajse tashmë ka ardhur po kështu lidhur me ndihmë që duhet t'i japim në ndërtim të spitalit, i cili deri tani e ka marrë situatën nën kontroll. Ka pasur shumë të shtruar, qoftë borra, qoftë gra, ka po ishte në vija të përgjithshme situata në cilët ndodhet rreth i Kukësit. Shpreh falënderimin tim më të madh, më të thellë për banorët e këtij qyteti, të cilët me bujarinë e tyre, me fisnikrinë e tyre, i kanë shpëtuar nderin e Shqipërisë edhe kombit shqiptar, sepse kjo dynje e jashtëzakonshme, kjo shpërngulje e këtyre përmasave në një ditë, më në një ditë e 2 ditëve, është një gjë vërtet shumë e rrallë. Në ana tjetër u përgëzoj ju, qeveritarëve të Kukësit, për të gjithë përkushtimin e kemi qenë në telefonatat vazhdueshme bashkë njëri me tjetrin, përballuar një krizë, një katastrofë vërtet që mund të krijohej. Ky është një moment shumë i rëndë për kombin shqiptar. Një moment i cili na bën ne njerëzit e shpërngulur, të vrarë, të ndjekur, të përndjekur, por të gjitha këto janë dhe duhet t'i shndrojmë në një thirrje të fuqishme për të qëndruar. Unë e kam ndjek gjithnjë me shumë dhe me një situatë në zonën dhe lindore, sepse faktikisht kjo është zona më e kërcënuar në shumë aspekte, por në realitet që kjo zonë që përballoj prova shumë të rënda, përballoj tropoja para disa muajsh, i përballuat ju këtu edhe hasi, tani të këto ditë, ku për disa mungesa organizimi dhe të qeverisë qendrore mund të ndodhin katastrofa shumë të mëdha, por këto nuk ndodhen në radhë parë fal qytetarëve edhe banorëve të kësaj treve, që është shumë e virtueshme edhe e punës që keni bërë ju si autoritete lokale dhe të gjithë së bashku ne jemi përpjekur dhe ajo që është e rëndësishme është sot se ka një gatishmëri në gjithë Shqipëri për t'i marrë. Unë jam njoftuar nga Gjirokastra dhe janë të regjistruar për të marrë 1500 familje. Dhe sot kryetari i Bashkisë Gjirokastrës vjen në Tiranë, në kryet një autokolone me autobuza, mbasi ata e kanë më të lartë marrë këtu dhe do të vinë në Tiranë, në kryet një autokolone me autobuza për të marrë dhe për t'i shtrëhuar në familje gjirokastrite dhe në një ambient, por në tërësi në familje gjirokastrite. Po kjo gatishmëri është në Vlorë, është në Fier, janë, do të thënë, kapacitetet po përgatiten për të marrë 10.000 qytetarë, mirë po kështu Tirana në fakt me mira kanë marrë qytetarët e Tiranës. Kanë hapë zemrën dhe dyert e shtëpive për ta. Dhe kjo është gjë shumë e rëndësishme, sepse të paktën mund t'ja u lehtësojmë sadopak dhimbjet e dramës që ka këta njerëz, këta vëllezër, këta motra,
kanë përjetuar. Tani ne mendojmë që NATO-ja po bën një gjë të jashtëzakonshme, por është edhe shqiptarët duhet bëjnë. Kështu që ju këtu është jashtëzakonisht rëndësishme që njerëzit edhe këta e kanë shpirtin, edhe të qendrës, edhe të sakrificës, edhe të gjitha, se s'ka nevojë t'ja u kultivosh, se e kanë të kultivuar në mënyrë të parë. Por është jashtëzakonisht rëndësishme që t'jemi të vendosur se sot ai ish për ngul ata, po nesër mund vendos dhe topa dhe të gjuj, siç po gjuhen disa fshatra në Has, siç po gjuhen disa fshatra në Tronpoj. Dhe në fakt, qeveria po marrë një qëndrim të turpshëm ndaj këtyre gjujtjeve. Nuk them se qeveria, por të mos e denancoj në Këshillin e Sigurimit, kjo është e papranueshme. Njerë si një hap, po pastaj kjo është një Serbia në të vërtetë është një fuqi që po si flitet çdo ditë. Jemi realist, domethënë, edhe do të bombardimet do ta kenë efektin e tyre të padiskutueshëm. Po mirë do ishte që këta të cilët ju dogjen shtëpit, këta të kenë mundësinë e tyre për të bërë drejtësinë. Sepse këtyre shqiptarët nuk duhet të presin që të zbresin nga qielli liria. Shqiptarët duhet vetë të luftojnë dhe të sakrifikojnë për lirinë e tyre. Këta kanë bërë një sakrificë të jashtëzakonshme, domethënë auto. Por përsëri unë e gjykoj se këto janë zhvillime të vështira, por zhvillime historike për një si komë. Ka një... dhe nuk duhet ta humbasin fare, sepse pavarësisht nga vështirësitë që kemi, një luftë është nisë. Në Kosovë është një luftë, ata po luftojnë, vllazërtanë ata që luftojnë. Si ne janë, një gjatë, një shpirt, një kapë. Edhe ajo luftë, në fakt, me kushte reja të krijuara, ajo luftë duhet vazhdojë. Tani do në rhyjnë NATO nga toka. NATO mund në rhyjnë nga toka, po problemi është se duhet në rhyjnë edhe këta që u përzun, ja u thash edhe medjave tuaja. Këta që u përzun, këta duhet jenë të parë që duhet në rhyjnë nga toka. Pse do shkojnë kush luftoj për shtëpitë e tyre, të mos luftojnë këta për shtëpitë e tyre. Luftojnë shqiptarët. Ky duhet jetë për këtë duhet të përgatitemi, duhet jemi shumë përgatitur, sepse në rast se nuk marrim vendime të drejta tani në këto kohra kur përcaktohet fati për shekullin që vjen, ne mund të ecim drejtin të kundërt. Po të humbasim Kosovën, ne kemi humbtar. Është një fatkeqësi e madhe që ndoshta akoma nuk është tërësisht i dimensionuar, por kombi shqiptar të ardhme po humbi Kosovën nuk ka. Sepse ne kemi, nuk është se nuk kemi gjymtuar si kom gjatë këtij shekulli, kemi histori shumë të hidhura gjatë këtij shekulli. Një pjesë e madhe nuk ka qenë e vogël ajo që s'ekziston në jug. Edhe tani po të ndodhin në kjo tjetra, prandaj edhe por kësaj here mesi Partisë Demokratike dhe me forca tjera politike duhet punojnë me çdo njeri, me të gjithë antarët, aktivistët, simpatizantë, me gjithë qytetarët. Nuk është çështja këtu. Lufta është më e keqja, por më e keqja nga të gjitha është mos e bësh kur të vjen. Ajo është më e keqja, se pushtimi është më i zi. Më i zi se lufta është pushtimi. Edhe faktikisht ata janë në një barbari. Prandaj, pavarësisht nga situatat e këtu, çështja e përgatitjes edhe çështja
e gatishmërisë janë jashtëzakonisht rëndësishme. Nuk duhet t'i shohim si një çështje parësore. Duhet t'i shohim si çështje parësore për çdo eventualitet. Njeriu nuk mund të pres luftojnë të tjerë për shpinën tënde. Bashkë me ta. A keni ndërmend të maniktua, po se ideja që lëshoi doktor Berisha është tepër praktike, tepër që duhet marrë parasysh. Unë kam qenë i njësë Ai që bombardon atje do të mund të bombardojnë këtu, dhe duket pavarësisht që të tim poshtë, unë pesha, dhe ajo që duhet t'i japim komunitetit ndërkombëtar, po bën me lëshërishin ndaj këtyre njerëzve. Se vërtet që i shpërndajmë shumë të madhe në kohës. Dhe njëkohësisht, edhe për të reaguar edhe në disa media. Kur nuk kemi struktura, kjo është një strukturë e ngritur në bashkëpunim me qeverinë shqiptare dhe në unë ACR-n. Ato kanë edhe para e të gjithë. Unë ju vuna në dispozicion disave, 7-8 vetë, dhe rezultati i punës tyre ishte shumë i vogël. Dhe sot bile ju kam komunikuar në mjes, thash o bëjeni ju, o do ta bëj unë. Ju e keni, unë i thash edhe në shtap, ju thash unë ju vjen në dispozicion gjithë administratën për gjitha hapësirat ku nuk kemi struktura për situata të tilla. Kurse ato nuk janë jashtë loje, domethënë zyra e regjistrimit është jashtë. Për shumë arsye mund mos përmbushin detyrën. Por ju si bashki, me atë strukturë që keni, të dish se qytetar ti je përgjegjës, le të bien këtu, edhe kushdo që të vi, ti jesh i bindur ti që për këtë qytet ti je përgjegjësi më themelor. Kushdo që të vi këtu, ti je njeriu më përgjegjës për qytetin tënd. Prandaj ti bashkë me shefqetin dhe kryetarin e rrethit, të dy, të ftoni dhe prefektin, po të vi, po të mos vi, si të doj, të dilni para shtypit, t'ja u jepni medjes, të gjithë zhvillimin me saktësi. Dhe unë të siguroj ty që media huaj, në rast se ju do ta bëni këtë, se desha me dalë tek ajo, është detyruar të përcjellë edhe vendit dhe huaj të përcjellë zhvillimet me një korrektesë. Por këtë duhet ta bëni patjetër, pavarësisht se unë CR-ja bën punën e vetë. Ju duhet bëni transparencën e të gjithë vëmëtarisë suaj ditore dhe të gjendjes. Dhe këta gazetarë që ka këtu, se unë po shoh që ka gazetarë, edhe doket, edhe vemas, edhe të huaj, e përcjellin këtë mesazh dhe e bëjnë të njohur në gjithë Shqipëri. Kjo është shumë e rëndësishme, edhe në botë. Prandaj ju një zyrë aty e keni, çdo ditë në mesdrek të ftoni vetëm shtypin dhe të lëshoni njoftimet që këto Zoti Berisha, ne në fakt kemi bërë kështu realisht. Bashkë me shefqetin është kriju komisionin nga qeveria me në krye prefektit. Edhe kemi bashkëpunuar me gjithë komisionin e situatës jashtëzakonshme. Dhe në bazë detyrave që kanë dalë ose që i kemi vendosur bashkë. Nuk kemi si të mos e themi se ajo linjë është një linjë paralele. Por tash ti ashtu të përpiqemi ti zgjidhim problemet mos ty në sepse ne duhet i sistemojmë këta, të zgjidhim këta se kjo është e çuditshme. Po më dëgjoja, unë nuk kam dëgjuar kryeministin. Unë u revoltova se dëgjova në